Abuzimet seksuale mjekët ngrenë alarmin. Dëme psikologjike dhe fizike kërkohet nga prindrit që të... Lajmet e shpeshta të përdhunimit të miturve kanë tronditur së tepërmi shoqërinë shqiptare. Përballë këtij fenomeni mjekët përcjellin me shqetësim dëmet madhore psikologjike që përjetojnë këto vajza, të cilat marrin kohë për tu rikuperuar. Është shumë më i rëndë se sa çdo lloj dëmtimi tjetër psikologjik, sepse e kërkon një trajtim të një afatikor të gjatë nga psikologët, por edhe nga familjarët. Dhe në një mosh më madhore, kur do të kenë dëshirë për të bërë nëna, janë shumë të trembura, ka thënë ginekologja Lindita Mzyri. Këto vajza janë të ekspozuar edhe përballë dëmtime fizike dhe shëndetësore, që mund të jenë nga më të lehta deri tek më të rëndat. Mund të jenë ekspozuar ndaj një infeksioni apo ndaj një shtatzanie të padëshiruar, ka thënë mjekja. Nga prindrit kërkohet më shumë komunikim, pasi jo në pak raste këto situata kalojnë në heshtje. Prindrit vetëm nëse ka një dhunë të dukshme para ose kur shikon ndryshime të sjelljes së dyta, në të kundërt nuk mund të shohin gjë tjetër, ka thënë ajo. Ulja moshës fillimit marrëdhënieve seksuale në 13 vjeç do të thotë më shumë infeksione seksualisht të transmetueshme dhe më pak jetë të shëndetshme.